Një derbi për të larguar fundit të tabeles në klasifikimit. Ju përshëndes gjithve miqtë të MCN 24 me këto pamje të drejtë për drejta nga Egnati Arena. Aty ku do të luhet ndeshja mes Erzenit dhe Teutës e vlefshme për javën e 17 të Abismet Superiores me dy skuadrat që do të kërkojnë patjetër marrin pikët maksimale për të larguar vendit 9 dhe vendit 10 respektivisht. Me njerë mbrapa tek Karabeci e merë mirë Mihana në limitet e zonës për balë qaqit. Vjen krosimi interesant, Rojas është rësuar në anën tjetër. Peposhi e majtë ati atmosferën në Egnati Arena. Shojmë me njerë, është rësuar Rojas. Peposhi e goditi me njerë dhe të majtën. Nuk arriti të shenjë sot e kvadratin e demës. Por një sinjal pozitiv është ky. Edhe njërë tjetër në linjën e djathë, Uta këmgull, pasimi për Peposhin, vjen krosimi interesant, qëndër taci, largon Kacbufi në vijë fatale. Nëse ishte Kacbufi, apo shtylla jo që ndali, por ka qenë Kacbufi. Në momentin e fundit, zgjati këmbën, për të lërshojmë në vizjen Karabeci. E dorëzon qëndër Fili, e umbet shansi për të goditur, se blokohet Obi Del Dacit me kokë, Asabe Li, flamuri, shojmë dhe njërë momentin. Fili, goditja ka ardhur nga pozicioni regull Daci. Qimolari, futet nga qendra, në limitet e zonës, lëvizje zgjuar e ti dhe ka 11 metrësh. Ka 11 metrësh për Teutën. Merë Fruzani, Karabeci, me të majtën e ti, goditja shkon jashtë, jashtë kvadratit, Erando Karabeci. Mirë krosimi ti, drejtë Rojas, goditja me kokë, tema për prekullin. Entri tema, fantastik ma përpritje. Edhe një tjetër, Kacbufi mes linjës e kryes, e jashtë arriti Rojas, pa vashtisht e i mungojnë centimetrat në momentin e fundit. Dema, qfar pritje, fantastike. Qemë krasimin, vjen në kjo kontinje me kokë, mbetet aty topi. Mihana, Atanda, largohet edhe një rreziku nga portieri. Si të komanduara në shtyllën e parë, Migone, rikuperon topin, Alba, në qëndër, Zeka, provon të liroj të majton, Zeka, jashtë kvadratit, një spostim të topit nga e majta, distansa ishte largët, por, Zeka, në shtyllë e parë, sërish topi, goditja e Sadikit, që turim ti, është në pozicionin e preferuar, vjen krosimi, Mihana nuk e mbrin, në anën tjetër, Migone, kapsirë, goditja, tema, edhe njërë tjetër, i pakalueshëm Entri Tema, protagonisti absolut i kësaj sfide. Edhe një tjetër. Krosimi Zekës, Mihana nuk e doli, topi që ngarkua, topi dytu fitua nga ta Erzenit dhe goditja e Migones, potente ishte, gjetit përgatitur Demën. Largohet nga jashtë gjithë tani krosimi. Edhe një goditja sërish Tema. Është dita e ti kjo, për 62 minuta lojë. Edhe një tjetër, fluturimi u duk sikur do të shkonte larg kuadratit, por ishte një tendencë për të ulur. Vjen topi në shtyllën e dytë tani. Në anën tjetër me kokë shtyll, Kacbufi ndalet sërish. Edhe një moment i shtyllës, erdhi me kokë Sodika Tanda dhe pastaj Kacbufi aty gjeti këmbët e Arifit dhe Gjinullarit. Nuk arriti dot, kuese të gjithë topat e dytë. Atanda, ka parë Zekën, pasimi për Karimanovic, kontroli mirë, Karimanovic, goditja, ndalet, nga Qaqi, edhe njërë tjetër, qfar mundësish për Erzenin, po vërshon, shojmë dhe njërë. Pasimi për para, Karimanovic, e kontroloj mirë, e angriti portieri topin, por Qaqi, pozicional, arriti të mbulonte pas shpatullave të ti, portën, nga të këmë të zjatur, fantastik, Haralam Qaqi. Dhe pastaj topi këthyën nga Zeka, gjeti sërish atë, e dorëzon topin të Gdaci, pasimi për Peposhin, që mund provoj të djathën. Peposhi, jasht! Sepse duket një ndeshje që skuadra ti po e kërkon golin, por nga Daci kërkon gjej koridorin e ka gjetur për Peposhin, i cili i arrin të kaloj Atandën brenda zonës. Peposhi! Çfarë ka humbur Ergys Peposhi? Arriti ta krijonte vetë.
sa bukur e kaloi ata ndër Esiadi topin me këmbën, u fut brenda zonës, pastaj e kuptoi që kat zbufi po i vinte, duhet ta goditë, por goditja e tij shkoi mbi kuadrat. Topin, pasimi përpara për Karimanović, brenda zonës Karimanović rotullohet e kthen topin anën tjetër. Peposhi nuk arrin dot bëj goditjen e duhur. Tek përpara Zeka jap rrugën topin mjaft mirë, vjen këndërhyrja e Gjazit. Edhe një momenti, kjo është ndërhyrja e Gjazit. Shkon tek topi. Ndaj Zekës. E nuk ka më kohë, mbyllet këtu në barazim pa gola derbi mes Erzenit dhe Teutës, ndaj nga një pikë të dyja skuadrat që ndoshta nuk i shërben, por kishin raste për të marrë edhe fitore, nuk t'ia dolën dot. Çiakasit këmbgulën më së shumti në pjesën e dytë, fokusohet Rando Karabeci, ai kishte shansin më të mirë me 11 metër.